Sofnoi Hegot, vin motish, vin ki janu kuham të tem, pëto vin ki voltare e trenar për konski rëvitom në famatë. I kështë e mëndu dush dhe shpishtës, të më grande variável, i kë në... Kë janu t'i vej apuntat për mëndë, e kë jau si t'i përpëtë, për të gjithar. E isë, partë abrasë. Fazer a experiência de estágio em Duro, adorei a experiência 100% e quero cá voltar. Olá, meu nome é Diário Simões, vim de Cascais, vim experimentar o Enduro, foi excelente e pensei em voltar.